vardo që të jeni duke kaluar në këtë moment, pavarësisht se sa e vështirë duket, se sa e mundimshme, se sa dekurajuese është dhe pavarësisht arsyeve apo fakteve që keni për t'u larguar dhe pavarësisht provave që gjërat janë gabim, mos harroni se është një perëndinë qell dhe nëse jeni të shpëtuar, a jeton brënda jush. Ky përëndi do t'ju ndimoj juve të ka përceni gjithë shka që jeni duke kaluar që farë do qofta jo. Sot në programin prekja juftojmë të ndishtni, gudzimi për të vazhduar. And Jesus came up and spoke to them saying, Toda potestat me stada njërë, si e do jetë show what baptizing them in the name of the Father the son the Holy Spirit teaching them to serve all si reagonin dërsa ju duhet të përbalin me situata që janë vërtet shumë të dhimshme. Ta zëmë se ju kanë refuzuar, se dikush ju ka braktisur, ju ndjeni si kur ata janë të reguar të pandershë me ju, nuk ju kanë të reguar të vërtetën. Ju ndjeni të vetmuar, ndjeni të lënduar dhe shumë të dekurajuar. Kur mendoni për të gjitha këto gjëra që mund ju këndodhur apo mënyrën si keni reaguar, si jeni ndjerë juve a dëshirojnë të thoshtë e ti qëfar, nuk kam përse të aduroj një gjithë të tjilë. Dhe thjesht keni vendosur, unë do të lë, unë do të lëfare, do të heqë dorë, unë do të dorëzohem. Nuk kam përse e bëj këtë gjë, nuk kam përse e të qëndroj këtu. Pra si in e një në të vërtetë, sepse e dini, si ndjekës të Jezus Krishtit, ne nuk duhet të në dorë, ne nuk duhet të dorëzohemi. Pra ne nuk duhet të dorëzohemi, nuk duhet të ngremduar të e të heqëm dorë asë si ndjekës të Jezus Krishtit, ne kemi të drejten të presim më të mirën në prej ti. Dhe a i ka të drejten të presim më të mirën nga ne. Da kur ne mendojmë të heqim dorë, kjo thjesht nuk në shkom për shtatë fare. Dhe nëse ju jeni tani duke u dërzuar, duke heqër dorë nga martesa, duke heqër dorë nga puna, duke heqër dorë nga fëmijet, duke u dërzuar para situatës financiare, qfar do qofta jo situatë, për para se si të dërzojni, ndaloni dhe pyës një vetën tuaj. A i shkon kjo për shtat një ndjekësit të Jezus Krishtit, dhe kjoj mesajsh synon në e ti, dëgjoni që ty unëzis ju juve që të vazhdoni, të mos dorzoheni. Do me thëm pra që të keni gudzimin për të vazhduar për para. Dhe nëse me dëgjoni me dëmëndje, dhe do të izbatoni të gjitha këto pika që do t'ju japë, ju nuk keni përse të hiqni dorë ka një përgjigje dhe një zgjidhje për atë që përëndia do të bëjë në jetën të uaj tani, pavarësisht se qëfarë është ajo. Le të shkojmë së bashku të kletra 2 të Timoteut, kapitulli i 4. Dhe këtu pali po i shkruan një pastori të ri Timoteut, dhe po i ebë disa këshilla të mrekulueshme a jesh në momentet e fundit të jetës e ti, nda e po i nkurajon uh, Timoteu në këtë qastë. Letë të filloj me kapitullin 4 dhe vargun 1 po të përbej pra për para përëndis dhe Zotit Jezus Krisht, që ka për të gjukuar të gjallet të vdekur në dukin e ti dhe në mbretërin e ti. Prediko fjallën, ngull këm, dhe gjone, ngull këm me ko dhe pa ko, kritiko dhe qërto, këshilo, me shdo durim e doktrin, sepse do të vi koha kur njerëzit nuk do të durojnë doktrinin e shëndosh. Por, si pas ëndjive të veta, do të mbledhin grumbull mësues për të gudulisur veshët të tyre, dhe do të i veshët nga e vërteta, e do të i drejt për Por ti ri së në gjdo gjë, duro vuajtjet, krye punën e unë gjiltarit për e plotësi shërbesën tënde, sa për mua po derdhem si ofert pje, dhe koha e nisje sime arriti. Luftën e mirë e luftova, e përfundova vrapimin, e ruajta besimin, pas kësaj më pret gati kurora e drejtsis që përëndia gjukaci i drejt, do të majap atë ditë dhe jo vetë mua, por edhe gjitha tyre që presin me dashuri të shfaqurit e ti. Ta një kjo është sfida e ti, drejtuar të riu Timote, dhe si që thash a i është një pastor i ri, dhe këtu e, ne shojmë atë, duke dëgjuar paralajmërimin, sfidën dhe fjalet e inkurajimit që apostulli Pali ka shkruar. Pavarësisit që farë jeni duke kaluar, mos ishtë një dorë dhe mos ustepni. Dhe ndërsa mendoj për të gjithë personajet në dhjatën e re për shëmbull, se cili prej tyre nuk hoqi dorë, ndërmënd më vjen vetëm apostoli palë. Nëse mendoni për jetën e ti dhe për mënyrën se si aji jetoj, do të vini re se aji është njëri që qëndroj përkra të sfiduarve pavarësisit që farë ndodhi. Të ju mund të jeni një nga ta persona që duan të heqin dorë dhe ju mendoni se keni një arsye të mirë për të hequr dorë dhe për të larguar. Ju në mënyrë legjitime dhe të arsyeshme mendoni, ndoni e posë kam qëfar të bëjmë më këtu, nuk kam pse të qëndroj. Mua më vindër mëndë shumë pastor me të cilët kam biseduar, të cilët kam thënë, Kështu po ndodhë në kishën time, nuk kam përse të adoroj më këtë gjë. S'kam përse të vazhdoj të abëj këtë, s'kam përse të jetoj kështu, nuk dua që familin ti të trajtoj në këtë mënyrë, s'kam përse të abëj këtë. Dhe kur ata më kanë pyëtur se qëfar mendoj, ja se qëfar kam thënë, po ti duhet duhet të bësh atë që e duke bërë deri sa përëndia, të të thotë të bësh dishka tjetër. Dhe pali është duke Timoteo, në kurajuar të i thotë më dëgjo do të vi një ditë, që ata nuk do të besojnë atë që ti do të thuash. Ata do duan dikaj që du gudulis veshët e di bëjtë të ndijen mirë, por ti që ndroj i pat të i vendosur së qeli, i qetë, në shdo situatë, vazhdo të bësh atë që përëndia të kathiru të bësh. Pas taj ja i fletë për jetën e ti, për gjera që ka kaluar në jetën e ti. Ta dëshiroj të shojmë arsyet motivet që e shtymë palin të vazhdonte edhe kur gjërat u bën mjaft të vështira. Do të rajtojmë vetëm disa për këtyre të qështive. Kështu, në filim dëshiroj të shojmë një nga gjërat që nuk e lam palin të hiqët dorë dhe e shtymë të vazhdonte e të vazhdonte dhe kjo ishte të qenit i vetëdishëm se përëndia ishte me ta. Dhe kujtojë letrën e 2 të Korintasve, kapitullin 11. Ky është një kapitull shumë sfidues për mua kur unë mendoj për gjërat që kaloi Pali për vuajtjet e tij dhe ai kurr nuk hoqi dorë pavarësisht gjithçka që i ndodhi në jetë. Ndaj nëse do të shihni kapitullin 11 për një moment ai është shumë i njohur për shumë të krishterë, por nuk do të jetë kështu për shumë njerëz që do ta dëgjojnë. Aty apostulli pali thot për shembull se ishte duke argumentuar mendimin e tij dhe ata po e kritikonin për atë që ai ishte dhe ai tha në vargun 22, Janë ata Hebrejnë, jam edhe unë. Janë ata Izraelit, jam edhe unë. Janë ata pasardhës të Abrahamit, jam edhe unë. Pastaja i thotë, janë ata shërbëtor të krishtit, po flasë si i pa mëndë. Unë jam edhe më tepër si këta. Në mundimi më tepër, në goditje më tepër, në burgje më tepër, dhe shpesh herë në rezik për vdekje. Ga judenjt mora 5 herë nga 20 kamzhike pa një. 3 herë më rahan me shkopinjë një herë më qëllua me gurë, tre herë më mbyt tani e në detë. Kalova një ditë e një natë në humnerë. Në ullëtimit e shpeshta në rezike lumensh, në rezike kusarësh, në rezik nga ana e dhe tarve, në rezike nga ana jo hebrimvje, rezike në qytet, rezike në shkretetir, rezike në det, rezike midis vlezërve të rem, në lodhje e në mundim, në netët pa gjumë, në uri e në etje, shpesh në agjerime, në tëftot dhe në të zhveshur. Përveç këtyre gjërave të jashtme, Ajo që më mundon çdo ditë është kujdesja për të gjitha kishat. Pyes veten sa për nesh do të kishim bijetuar nëse ne do të kishim kaluar ato që kaloi Pali. Po atëherë si arriti ai që të mbijetonte të, të gjitha tyre provave? Tani ai kishte dëgjoni, ai kishte shumë arsye për të hequr dorë, por nuk e bëri. Pse? Për shkak se ai ishte i vetëdijshëm se Perëndia i plot fuqishëm ishte me ta. Nëse do të pyesi a besoni se Perëndia është me ju, ju ndoshta do të thoshit po. Por a deklaroni këtë edhe në kohra të vështira? a i kujtoni vete se pavarësisht se qëfar është duke ndodur ose si po ju trajtojnë, përëndia i plotë është me ju. A i tha, nuk do t'ju lëkur, nuk do t'ju braktis. Ta një ju ose besoni se përëndia i do bëja të t'bëja të që ka thënë, ose nuk do besoni. Nëse filoni t'a vini në dyshim, do filoni të shikoni mundësin që edhe të hiqni dorë në ndonjë situatë. Nëse besoni se ajo që a i thotë është e vërtetë dhe se a e mban fjallën e ti, ju s'do hishtë dorë pavarësisht se qëfar pëndodhë. Gjeja e dy që duhet të shini, është përjetesa e fuqisë e përëndis brënda ti. Sa herë që ju ndjeni të dobet, më dëgjoni, sa herë që ndjeni të dobet, dhe hasni kësi gjërash, ju jeni më të priru për të dorëzuar dhe për të hequr dorë. A i foli për forcen që ishte brënda ti. Dhe nëse silin ndërmën të gjitha njarit të cilave unë jetoj, a i arriti të kuptonte dhe të provonte forcen e përëndisë e plotë fuqishëm. Tre herë ju në bytarnjem, ora ka që ka që herë, u burgos, ose më mirë të themi e vizitoj shumë shpesh burgun. E pra të gjitha këtu gjëra që a i përjetoj, si a rriti të bënde balë. A i kishte forcë. Por jo, do mësdo shmërisht, ishte një njëri shumë i fort fizikisht. Ndo shta pak i shkurëtër dhe ndo njëherë duke ju referuar dëshmive, shikimit i nuk ishte edhe aqë mirë. Por a i kishte forcë. Por qëfar forcë ishte kjo, ajo ishte njënta forcë që i kemi edhe ne. Për të kaluar shdo situatë me dhe cilën për balemi. Dhe kjo është forcë e përëndisë të plotë fuqishëm. Ta një shumë për e neshe dim vargun që pali u tha Filipianve, o unë mund të bëj gjithë shka me antë të krishtit që më forcon. Pra a ishte i ndërgjeshëm për prezencën e përëndisë. Duke qenë në vetëdishëm për këtë, a ishte i vetëdishëm edhe për fuqin që përëndia kishte vendosur në të, pavarësish se me qfar po përbalini. Dhe pavarësish se qfar jeni duke kaluar, ju keni fuqin e përëndisë brënda jush sepse fryma e shenë jeton brënda jushë. Këto u premtoj edhe Jezus i të shepujve. A i e dinte që ata do të të ndoheshin. A i e dinte se ata do të kalonim kohora që do dukeshin pa rrug dalje. Ndaja i tha, fryma e shenë do tjetë në ju, me ju dhe brenda jush. Dhe a i do t'ju fuqizoj juve, do t'ju forcoj, të bëni gjithë shka që ati ju thëret që të bëni. Gjithë se cili për jush ka brenda vetës e ti të njëjtë të mforsë për të bërë vullnetin e përëndisë. Ju mund të thoni, mua nuk më duket kështu. Ty mund mos të duket, por kjo është krejtësisht e vërtet. Ju mund të keni gjithashtu dhurata dhe bekime frymërore, por nëse nuk i kërkoni, do të thotë që si kuptoni dhe nëse si kuptoni, nuk mund të i përjetoni. Pra një nga gjëra që nuk e lan apostullin Paul të hiqte dorë, por të ngulmonte vazhdimisht, ishte përjetesa e forcës së Perëndisë së plot në jetën e tij. Pastaj vjen siguria e të qenit në vullnetin e tij. Asgjë nuk të jep më shumë siguri se sa të qenit të vetëdijshëm se je duke bërë vullnetin e Perëndisë. Kjo s'do thot që duhet të predikoni unë gjillin diku, por cili do shoft vullneti përëndis, për jetën tuaj tani, mos ishtë një dorë mos u dorëzoni. Dhe a i tha se ishte i vetë dishëm, se e dinte se ku ndodhe, kër u përbalë me gjithë këto situata, a i tha, ati më dërgoj të predikoj unë gjillin, ju vetëm që të pak zoj, por të predikoj unë gjillin. A i tha gjithashtu të kapitulli 13 i veprave, dhe të këvarku 27, a i tha duke nasiguruar se a i e dinte se qfar e kishte thirur për ndije që të bënde. Konkretisht a i thot këtu, kështu në ka urdhuruar të zoti, të vura si drit të kombeve që ti të jesh shpëtim deri në skajin e dheutë. Pali e dinte me saktësi se ku ndodhej me jetën e tij pasi ai u shpëtua. Ai e dinte me saktësi se çfarë do të, të bënte Perëndia. Të kam thirrur të predikosh ungjillin dhe të kam bërë drit për ju hebrejt sepse më parë ungjilli ju është predikuar vetëm hebrejve. Dhe kështu, për shkak të mënyrën se si e trajtuan dhe për shkak se e hodhën poshtë, a i thje shkundi pluhurin nga robat dhe tha do të shkoj të kjo e brend, sepse kjo ishte pikërisht ajo që përëndia donde që a të bënde. Kështu pra qështja është kjo, nëse dëshironi që të vazhdoni për para, ju duhet të dini, të jeni të sigurët se po bëni atë që përëndia ju ka thënë, në mënyrën që a ju ka thënë, në kohën dhe në vëndin që a ju ka thënë. Pas ju du të mbusheni me një gëzim të papërshkrueshëm. Këtë e u më së miri Apostoli Palë, përshkak se e, i gjithë libri i drejtuar Filipianve për shëmbull bën fjalë krye për gëzimin. Dhe tani a ndodhet në burg, nuk i kam betur edhe shumë jetë, dhe për qëfar është duke folur a i, a i është duke folur për gëzimin, a i po të regonë se ku ndodhët a i dhe se qëfar po ndodhët në burg, ja se qëfar thot a i. Lezer duhet të dini se gjera që më ka ndodhur në më shumë për përhapjën e unë si ka mundësi një gjë e tjilë, sepse a i thjesht nda unë me të gjithë, me të gjithë rojet që i qëndruan pranë, dhe kështu njëri pas tjetërit ma dhja i tha se gjithë për të rjumi me njëherë mësoj se a i ishte atje dhe që të gjithë dhe gjuan unë gjilin e Jezus Krishtit. Dhe kjo ndjesi gëzimi përshkon të gjithë shkrimit e palit. A i tha gëzohuni, po ju a them për sëri gëzohuni. Dhe këte e thot në kapitullin e 4 dhe për sëri është i gëzuar me gjithë se është në burg. Dhe për Sepse a i e dinte që ati ishte me të. A i e dinte se ishte duke bërë vullnetin atit. Dhe a e dinde se a i po vinte në jetë planin dhe qëlimin e përëndis për jetën e ti. A i shte e vështirë, po, i shte që kur se filloj të përdikon të unë gjilin, a i kishte mira arsye për të hequr dorë, po si nuk mendoj të ishte dorë pra, për arsye në thjeshtë, sa i e dite se ishte duke bërë atë për të cilin ati e kishte thirur. Dha i thjeshtë unë duat të pyes, a, a, a gëzojnë ju, ju thoni qëfar do të thuash, duat të them, a keni momente të lumëtura kur gjerat nuk shkojnë mirë, Së mund të thoni falim djerit Jezus, lavdi zotit duhet të pekoj emërin të në të shendë? A mund të gëzoni në zotin kur gjërat nuk shkojnë mirë? Apo ju thoni përëndi, pse le jove të mëndodhë kjo gjë? Dëgjojnë njëkta, përëndia ka më të mirëm për fëmijet e ti. Çdo gjë më pak se kjo, çdo gjë më pak se kjo nuk është nga Perëndia. Tani kjo s'do të thotë se nuk do të ketë vështirësi, mundime dhe prova për ne si ato që kaloi apostulli Paul, por gjithçka do të kthehet për të mirën tonë nëse ne në reagojmë në mënyrën e duhur. Kjo pra është arsye që ne mund të gëzohemi. Madje edhe në burg, këtë po thoshte edhe Pali në mesazhin e tij, edhe pse ishte në prag të vdekjes, edhe pse e dinte, ai përsëri po për insistonte të gëzohej në Zotin. Pastaj sigurisht vinë mësimet jetë ndryshuese që përëndia në mëson. Ta një mendoni pak se sa e njëni të vërtetën. Juthi e dini nëse ju thje shkoni në kishtë të djelë pas të djelë dhe mba një shënime vazhdimisht jafë pas jave, në një nga shërbesa dy njërës dali në bodjum dhe njëri për e tyre thotë, kam 24 vjetë që e sho programin, kurse tjetëri thot, unë e sho dhe mba i shënime, Vras mëndit se sa shumë e njojnë të vërtetën që kanë të Nëse kanë qenë të vëmendshëm, ata kanë dëgjuar të vërtet pas të vërtetë në mënyrë të vazhdueshme të vërtet pas të vërtetë. Prandaj unë ju them gjithmonë, mbajeni shnim, mbajeni shnim, mbajeni shnim. Por apostulli Paul ishte nxënës i jashtëzakonshëm i fjalës së Perëndis. Dhe në një pasazh thuhet për shembull se ai nuk kishte shumë kohë që ishte shpëtuar. Në vend që të shkonte në Jeruzalem dhe të fliste me apostull, ai shkoi në Arabi duke u përballur me vështirësi në mënyrë që Perëndia t'i mësonte të vërtetën. Mendoni për një moment, si kur ne të mos i kishim letrat e apostullit palë. Qfarë do të dinim në lidhje me shenterimin, shpëtimin, vdekin zëvëndsuese të Jezusit, vdekin shpenguese të ti? Qfarë do të dinim për faktin që jemi bërë të drejt në syte përëndi së plotë fuqishim për të gjitha gjërat doktrinore që besojmë? Apostulli palë, dëgjoni, a i dashuroj atë që përëndia imsojë. Dhe kështu, kur ishte në burg, në vend që të zhytej në dëshpërim, e të ngjallte e mëshirë çfarë bëri ai, ai mendoi për mua dhe ju. Tani ai nuk e dinte që 2000 vjet më vonë ne do ta dëgjonim këtë. Por gjithsesi çfarë bëri ai? Perëndia e drejtoi atë që të shkruante gjithçka që ai po i mësonte dhe atë që po përjetonte ndërsa ndodhej në një qeli të ftohtë të burgut të Romak. Ai mund të ishte ankuar, por më dëgjoni. Ai nuk u nuk hoqi dorë, edhe pse nuk kishte fjalë për të përshkruar Neronin dhe njerëzit e tij. Ai dëgjoni a i zbatoj atë që dinde, a e ku gjendi, a i zbatoj atë që dinde me qëllim që ata, që e rethonin të mësonin të vërtetën, qëfar të them për apostullin pal, haleluja, lavdi avdi për rëndis, që a i nuk u dorëzua nuk hoqë dorë, dhe që a i shkroj të gjitha që ne të jetonim me anë të tyre. Pasaj vjen shpërblimi që a i në ka premtuar ne. Një nga rësue pëse ne nuk duhet heqim her, të heqim dorë asë njëherë, është përshka këta saj që përëndia ka siguruar për ne dhe nëse ju kujtohet pak më herët, lexuam një varg nga Letra e dytë e Timoteut, ku ai i tha uh, Timoteut, "Pas kësaj më pret gati kurora e drejtësisë që Perëndia gjukat i drejt, do të më jap atë ditë dhe jo vetëm mua, por edhe gjithatëyrë që presim me dashuri të shfaqurit e tij." Pali e dinte që atë e priste një shpërblim i mrekullueshëm. Ju mund do thoni us besoj të marr një të tillë. Me lejonin të ju pyes. A keni fëmijë të perëndishëm? u shpërblyet. A keni dashuri për burrin apo gruan? U shpërblyet. A bëni më të mirën? U shpërblyet. Bëni më të mirën në shkollë? U shpërblyet. E keni ndar besimin u shpërblyet. Keni qëndruar për të vërtetën u shpërblyet. A keni bër veprën e Zotit? Ka mira mënyra se si Perëndia mund shpërblej e t'i shpërblejë fëmijët e tij. E shikoni, nuk ekziston as edhe një arsye ligjshme që një fëmijë i Perëndisë të heq dorë që të dorëzohet të, të ngrejë duart lart. Çfarë do që të jeni duke kaluar në këtë moment? Pavarësisht se sa e vështirë duket, se sa e mundimshme, se sa dekurajuese është, dhe pavarësisht arsyeve apo fakteve që keni për të larguar dhe pavarësisht provave që gjërat i janë gabim, mos arroni se është një përëndi në qelë. Dhe nëse jeni të shpëtuar a jeton brënda jush, dhe ky përëndi do t'ju ndimoj juve të ka përceni gjithë shka që jeni duke kaluar qfar do qoft ajo. Pastaj vjen vegimi kryqit që qëndron gjithmon para nesh. Këtë tha dhe pali, vegimi kryqit ishte gjithmon për para ti. Dhe a i bën një deklarat të jërza konshme në kapitullin e gjasht të Galatasve. Dhe nëse dëgjoni atë që a i thot këtu, dhe nëse shikoni mënyrën se si a i jetoj, dhe ja se që farë thot a i, a i thot në vargun 14. Mos ndodh kur që unë të mburem me tjetër gjë, veç se për një gjë. A i thot veç për kryqin e Zotit ton Jezus Krisht për të cilin bota është kryzuar tek unë dhe unë tek bota. A i tha, me antë të kryqit, unë arrita të imbjetoj të gjitha vështirsive në jetë, sepse vetë me antë të vdekis shpenguje në kryq të Jezus Krishtit, u blesh për ti Vetëm me anë të vdekjes shpenguese të Jezus Krishtit në kryq u ble gjithë shka që ne kemi. Vetëm me anë të vdekjes shpenguese të Jezus Krishtit që deri gjakun e ti, falja e mëkatave tona u bë realitet. Jezusi nuk hoj dorë, a i nuk u edhe pse në mish duhet tjetë në djeri dhe kura në frym nuk ishte kështu e tini pse, sepse a i dhe ati ishin absolutisht një, dhe a i e dinte se a zgjë nuk mund të amposhte, shkak se a i shte perë që kishte marrë tra njëri u. Krishti sakrifikoj jetën e ti për shpëtimin tonë, dhe sa he shfletoj shkrimet dhe ledzoj atë që Jezusi i bëri, a i nuk u edhe nes do dorëzoemi. Apostulli palë su dorëzua, edhe nes do dorëzoemi. Dhe a e dini, a i do të në shpërblinë ne që nuk hoqëm dorë. Shpërblimin ne mund të marim në qiel ose mund të marim sot apo nesër, javën tjetër, muajnë tjetër apo vitin tjetër. A i nuk e shpërfil besnikërin ton, devotëshmërin ton, përkushtimin ton dhe qëndrueshmërin ton dhe bindjen ton. Pastaj naturisht vinë dashuria dhe përkushtimi ju në da Jezus Krishtit që nuk duhet të nalejojnë të heqim dorë në shto situatë. Dhe pali e shpreu shumë bukur të kë Filipianve a i tha, sepse për mua të jetuarit është krishti dhe të vdekurit fitim. Da e mendoni për këtë, a nuk dëshironi edhe ju këtë për jetën tuaj? A nuk doni të jetoni atë loj jetë që kur njerëzit t'ju takojnë, pas një kohet të shkurtë të dëgjojnë Jezusin në zërin tuaj, që pas një kohet të shkurtë të shojnë krishti në veprimet tuaja që pas një kohë të shkurtër të ndjejnë dashurinë që ju keni për ta. Ai tha, sepse për mua të jetuarit është Krishti. Ky ishte kuptimi që ai kishte. Sepse për mua të jetuarit është Krishti dhe ai tha dhe nëse vdes prap kam fituar, por nëse unë jetoj, jetoj për Krishtin. Tani nëse do t'ju pyese a e doni Perëndin, natyrisht ju do thonit po. Po a e doni mjaftueshëm për të shërbyer atij? Patjetër që po. A e doni mjaftueshëm për të vuajtur për të? Tani varet për çfarë bëhet fjalë. Jo. Nëse ju e doni atë, s'duhet të hiqni dorë, nuk duhet të dorëzoheni kur gjërat vështirësohen. Kur vuajtit dhe dhimbja bëhen shumë të forta, s'duhet të hiqni dorë, s'duhet të dorëzoheni. Duhet të rezistoni sepse kështu veproi edhe Jezusi, kështu veproi edhe apostulli Paul, dhe, dhe Bibla na mëson që ne duhet të ndjekim shembullin e tyre. Më lejoni t'ju bëj një pyetje. Pikërisht sot, a jeni të të nduar që të hishtë dorë, ose a jeni të të nduar të largohen nga diçka? Apo jeni të gachëm të i thoni ati, Zot, do të, të mbajmë fort e këti si do që tjetë, sepse e di që nëse unë e bëj këta, ti do t'i esh këtu me mua, për kra meje, për të mëndimuar t'ja dalë. Në vazhdim do të vendosim këtu në monitor disa gjera që ju t'i ishini me situaj dhe ti ledzone dhe ti mba një sepse ja cila është arsyeja, sepse njerëzit heqin dorë, dëgjoni, sepse kur ata përballen me situatat të vështira i shojnë ato situata me shumë frikë dhe pa shpres me indinjat ata nuk shojnë as një rrugë zgjidhje sepse frika i ka zaptuar ata dhe nuk i lë të qetë atyre nuk u pëlqen dhe fillojnë të indinjohen Dhe kështu, që farë ndodh? Ju mund të shikoni situatën me frikë, pashpres, me indinjat, ose e shikoni situatën me gudzim. Tani aty është vendosur një fjali shumë e thjeshtë. Zgjedhja në takon ne. Jemi ne që zgjedhim se si të jetojmë për gjatë korave të vështjera një jetë. Dhe është lutja ime që ku shdo qofshi, nëse se keni besuar kur Jezus Krishtin si shpëtimtar, më besoni, nuk keni për tja dalë mbanë. Ju mund t'oni, po un kam një mal me para, të cilat mund t'i humbisni. Un nuk kam probleme me shëndetin, por mund të keni. Kam një familje të mirë, por mund ta humbasësh. Ju mund të humbisni çdo gjë dhe gjithçka. Dëgjoni, por nëse jeni të shpëtuar me anë të Hirit, nuk mund t'i humbisni. S'mund ta humbisni shpëtimin tuaj, s'mund të humbisni marrëdhënien tuaj me Perëndinë e plotfuqishëm. Dhe Perëndia na ka thirrur t'i besojmë Jezus Krishtit si shpëtimtari ynë të adorzojmë ati i jetët tonë dhe ta alejojmë Jezus Krishtin të jetoj për mes neshë dhe të abëj të njohur botës se Jezus Krishti është aji që aji ka thënë se është, aji do të bëj gjithë shka që ka premtuar dhe se Jezusi i është mësë i aftë të përmbush këtë premtim. Unë do të lute sha mos u largoni, mos hiqë një dorë, mos u dorëzoni, mos u mposhni për asë një moment, por thjeshtoj një zotit zot, unë do të besoj se ti do të mëndimosh të kaloj këtë nuk e di se si, por unë do të besoj të këti sepse ti ke thënë, se ti nuk do të më lësh, nuk do të më braktisësh, dhe përëndi unë besoj se ti thua gjithë të vërtetën. O adhë në të jemi shumë mirë njohës, që ti e tonë brënda neshë, i për mes frymës të ndë të shendë, për të napa jisur ne, që të bëjmë gjithë shka që ti dëshiron që të bëjmë në mënyrë të tilë, që ne të mos dorëzohem i kur ne dëshirojmë të qëndrojmë të fort, sepse ky është shembulli që Jezus Krishti, apostulli i dhe një mori i shenjtorësh që kanë jetuar para nesh na kanë lënë neve. Ndaj un lutem për çdo person që ndodhet këtu në këtë moment dhe që po mendon të heqë dorë, që po mendon të dorëzohet, që po mendon të largohet, të i këtutje, të lërgjithë shka, të mos mendoj për asë që do vetëm të ikë. Doaj që ti kujtojsh atyre se ka shumë arsye për të mos e bërë. Ka shumë arsye për të qëndruar të qetë e të patundur, si kur se pali i tha Timoteot, dhe për të ecur për para dhe për të besuar të kti, moment pas momenti, dhe ti ke thënë se do të bësh që të gjithaj gjera që mund të natundojnë që të heqim dorë, ti kthesh për të mirën tonë nëse ne besojmë të këti dhe ne thjesht duham të të falenderojmë për këta. Në emrin e Jezusit. Amen. Për të gjithë ju shikuesi si që jeni prekur sot, Radio Shtatio jep mundësin që të merë një falas Liberty e Dr. Charles Stanley e vetë mja derë për në qilë. Si pas autorit, përjetësia nuk është një alternativë. Biblia thot sa e ngushtë është dera dhe sa e vështir është udha që të qonë në jetë dhe pak e në ta që e gjenjë. Besimi të kë Jezus Krishti është rruga e vetme. Nëse dëshironi një kopje të këti i liberti, ju lutem në shkruani në adresën. Radio 7, kutia postare 2914 Tiran, ose në dërgoni një email në infoetradiovis7.net. Ju mund të digjoni programet e Dr. Charles Stanley të 7 7 të shtu të djelë, në orën 9 dhe 19 në Radio 7, në frekuenzat në Tiran 97.7 FM, Në Lushnjë dhe Fier, 88.2 FM. Në Elbasan, 102.3. Dhe në Shkodër, Radio 7 Nord në 97.5 FM. Na shkruani dhe tregoni nëse ky program e ka prekur vërtet jetën tuaj.